Dashi, zgjidhni me mençuri ato rrugë që ju duket më e përshtatshme sot, pa u shqetësuar për rrjedhën e ngjarjeve në të ardhmen. Shijoni çdo çast dhe argëtohuni me zemër të hapur. Venusi, perëndesha e dashurisë, do t'ju ndihmojë veçanërisht ju beqarve. Takimet do të jenë plot intrigë dhe individ të veçantë. Përdorni mundësitë sa më shumë. Në çift do ta kaloni kohën me harmoni dhe mirëkuptim. Në punë tregoni vigjilent dhe besoni më shumë në aftësitë tuaja. Vetëm kështu do të arrini suksesin. Kujdesuni me kujdes në aspektin financiar. Mos ndiqni këshillat e të tjerëve, besoni në intuitën tuaj për zgjidhje të drejta. Shprehni mendimet tuaja me qartësi për çdo sfidë që hasni sot. Demi. Planetet do t'ju bëjnë të ndjeheni kritik ndaj vetes gjatë kësaj dite. Do mendoni vazhdimisht se gabimet janë të vostra dhe mendja juaj nuk do të përfillë lehtë kundërshtimin. Venusi do t'ju sigurojë një jetë sentimentale të harmonishme dhe të bukur. Do të ndjeheni plot lumturi pranë atij që keni pranë. Ju beqarët do të hasni surpriza të këndshme që do t'ju ngazëllojnë. Mos injoroni ftesat për takimet që do t'ju afrohen gjatë kësaj dite. Në punë duhet të ndërmerrni më shumë hapa dhe të mos frikoheni nga eksperiencat e reja. Disa miq do t'ju ofrojnë ndihmë të çmuar. Do t'ju jetë pak e vështirë ta balanconi buxhetin sot, por me pak përpjekje dhe mençuri do të arrini. Binjakët. Përvoja do t'ju sjellë mençuri të re gjatë kësaj dite. Nuk do të keni më konflikte as me kolegët, as me ata që janë pranë jush, përkundrazi do të shihni të ardhmen në optimizëm të pastër. Për çiftet, dita do të rrjedhë qetësisht dhe me harmoni të plotë. Do të përjetoni edhe momente pasionante ku emocionet do të arrijnë kulmin e tyre. Ju beqarve, është e rëndësishme të tregoni më shumë durim për të zgjedhur personin e duhur. Mos nxitni veprimet gjatë kësaj dite. Në punë, gjithçka do të ndryshohet. Falë ndikimit të diellit në financa, fati do t'ju buzëqesh. Bëni blerje të nevojshme, por mos teproni me shpenzimin. Gjithçka shkon në mënyrë perfekte. Gaforia. Preparohuni për një ditë të mbushur me gëzim të plotë. Lehtë do t'ju mbështesin në çdo moment me praninë e tyre. Jeta juaj në çift do të jetë mahnitse se sot. Të gjithë do t'ju vlerësojnë për mënyrën se si menaxhoni marrëdhënien tuaj. Do të jeni më të durueshëm dhe bashkëpunues se kur më parë. Ju beqarët, është e rëndësishme të menaxhoni me kujdes llogaritë për të shmangur vonesa. Prisni pak kohë përpara se të ndërmerrni hapa të rëndësishëm. Në sektorin profesional do t'ju frymëzojë një entuziazëm pafund. Do të arrini më shumë sukses se më parë. Financat nuk do të jenë ideale, nuk do të jenë shumë delikate. Luani. Sektori i financave do të jetë veçanërisht i ndjeshëm sot, gjë që mund t'ju shqetësojë, por do t'ju shtyrë të kërkoni me kujdes mundësi të reja për zgjidhje. Nëse jeni në një marrëdhënie, bashkëpunimi në çift do të jetë mahnitës dhe do të gjeni zgjidhje për çdo problem të kaluar, duke bërë pasditën edhe më harmonike. Ju beqarve, është e rëndësishme të mendoni mirë para se të ndërmerrni hapa, sepse jo të gjitha mundësitë e sotme janë ideale. Në punë, disa incidente të vogla mund të ndodhen, por mos lejoni që ato të ndikojnë në mendimet tuaja. Ruani qetësinë dhe evitoni mendimet negative. Kujtoni se çdo sfidë e vogël sjell rritje të madhe shpejt. Virgjëresha. Jeta juaj mund të përjetojë disa ndryshime sot. Mund të hasni kundërshtime me njerëzit rreth jush dhe duke ngritur zërin mund të lindin konflikte të rënda. Situata në çift mund të bëhet e paqëndrueshme. Përpiquni të zgjidhni mosmarrëveshjet sa më shpejt dhe të forconi lidhjen tuaj. Vullneti juaj pozitiv do të shpërblehet. Për ju beqarët, dashuria do të shfaqet më vonë. Përgatituni për një ditë plot kënaqësi. Jupiteri dhe Saturni do t'ju sjellin fat të bollshëm në punë. Financat mund të jenë të paqëndrueshme, por me pak guxim do ta balanconi. Provoni, nuk keni për të humbur. Bëni çdo hap me besim të fortë dhe shpërndani pozitivitet. Peshorja. Sot jeni kaq të zënë me punë saqë do të lini pas dore disa detyra të rëndësishme. Përpiquni të gjeni pak kohë për të reflektuar, sepse mund të bëni gabime të parandalueshme. Ju të dashuruarit duhet të investoni më shumë përpjekje për ta kuptuar më thellë atë që keni pranë, duke përmbushur dëshirat reciproke. Nga ana tjetër, partneri juaj do t'ju surprizojë me diçka që nuk keni imagjinuar as pak. Ju beqarët do të keni takime të shumta. Merrini gjërat në mënyrë të organizuar dhe njohuni më mirë me çdo person që do hasni. Në punë do të vazhdoni projektin me qetësi të plotë. Në financa do t'ju buzëqesh fat. Gjërat do të shkojnë më mirë se sa mendoni. Besoni në sukses. Akrepi.
Kur planetet krijojnë kushtet ideale për një jetë të bukur dhe të qetë, askush nuk mund të ndryshojë rrjedhën e ngjarjeve sot. Nëse keni një marrëdhënie, do të ndiheni plotësisht të përmbushur dhe shumë të lumtur. Mosmarrëveshjet e së kaluarës, mbetura pas krahave, do të zhduken për gjithmonë. Nëse jeni beqar dhe keni kërkuar prej kohësh shpirtin binjak, atë sot do të gjeni dhe jeta do t'ju transformojë. Në punë do të kaloni një periudhë të favorshme për realizimin e disa objektivave. Do të dini qartë drejtimin tuaj dhe do të arrini qëllimet e programuar. Me financat do të menaxhoni çdo situatë me kontroll të plotë. Suksesi do të shfaqet me përkushtim dhe pasion të vërtetë. Shigjetari. Ditët e sotme shfaqen me një energji të re që në orët e para të mëngjesit. Do të ndiheni më optimist për të ardhmen dhe nuk do t'ju mërzitë mendimet negative. Nëse jeni në një marrëdhënie, ju dhe partneri do të bëni çudinë për të arritur lumturinë. Do të keni imagjinat të thelluar dhe durim të jashtëzakonshëm. Ju beqarët, disa nga ëndrat më të bukura do të realizohen dhe zemra do të rrahë më fort. Në punë do të reagoni shpejt kur askush nuk e pret dhe do të arrini majat në çdo fushë. Financat, megjithëse të sfiduara, nuk do t'ju pengojnë. Besoni, suksesi është pranueshëm gjithmonë. Britsjapi. Sot nuk do t'ju përshtaten lehtësisht situatat që do të ndodhin dhe, në shumë raste, mund të ndiheni të trishtuar. Nëse jeni në një marrëdhënie, asnjë përpjekje nuk do të jetë e mjaftueshme sot për të arritur lumturinë e dëshiruar. Kërkoni më shumë nga vetja dhe pranoni edhe gabimet e së kaluarës. Ju beqarë do të keni ide shumë më të qarta se më parë dhe do të dini mirë se keni tërhequr. Mos u nxitoni për asgjë. Në punë, tregoni të kujdesshëm, shmangni dobësitë e kolegëve dhe jini elokuent. Me parath, mund të hasni disa probleme të vogla, por asgjë të alarmojë menjëherë. Gjithçka kalon me kohë. Ujori. Planetet këshillojnë të mos bëni pyetje të tepërta sot dhe të mos kërkoni me çdo kusht zgjidhje për enigmat më të mëdha. Lejoni jetën të rrjedhë natyrshëm ashtu si duhet. Kontradiktat nuk do të mungojnë në marrëdhënien tuaj të çiftit. Tregoni të mençur dhe shmangni teprimin në fjalë. Një fjalë e gabuar mund të lëndojë thellësisht partnerin. Yjet do të jenë në anën e ju beqarëve dhe do t'ju sillin dashuriçka të këndshme. Shfrytëzoni maksimalisht ditën. Në punë do të keni arritje të pabesueshme, saqë askush nuk do t'ju pritet. Me financat, situata mund të jetë sfiduese, por nëse merrni masa mençur, do ta përballoni. Besoni se e vërteta mençuria do t'ju udhëheqë drejt suksesit. Peshqit. Sot do të jeni shumë të drejtë dhe do të gjeni gjithmonë mënyrat e duhura për të arritur atë që dëshironi. Buzëqeshja juaj e shpesh do t'i përul edhe më krenarve. Mos ndryshoni asgjë sot në jetën tuaj sentimentale, sepse do të hasni vështirësi në rindërtimin e asaj që keni ndërtuar deri më tani. Ju beqarët nuk do të krijoni një lidhje sot, por takimet do të jenë interesante dhe, pas disa ditësh, jeta juaj do të ndryshojë. Në punë do të shfaqeni me performanca të shkëlqyera dhe mund të merrni një propozim të rëndësishëm. Mendoni me kujdes para se të jepni çdo përgjigje. Financat do të jenë të mira. Do të kryeni transaksione të rëndësishme që do ua përmirësojnë buxhetin tuaj. Suksesi do rritet,